Rusia ka fajsuar fqinjën e saj Ukrainën për acarimin e tensioneve në këtë rajon të trazuar. Ministri i Jashtëm rus Sergei Lavrov foli sot në Paris ku hodhi poshtë idenë ndërmjetësimit ndërkombëtar për të zbutur situatën, të sugjeruar nga ministri i Jashtëm gjerman. Situata u diskutua mbrëm në një bisedë telefonike mes presidentit Putin dhe kancelares gjermane Merkel, e cila i telefonoi presidentit. Ata kanë arritur një farë mirëkuptimi, i cili besoj se do të përmbushet në të ardhmen e afërt. Nuk shoh nevojën për ndërmjetësues, besoj se kjo është thjesht një çështje teknike. Aleatët perëndimor kanë reaguar duke dënuar incidentin e fundit në detin e zi, kur të dielën Rusia qëlloi dhe më pas mori nën kontroll tre anije ukrainase dhe ekuipazhin e tyre, ndërkohë që lundronin nga porti i Odesës në detin e zi drejt portit të Mariupolit në detin Azov. Të paktën 6 marinar ukrainas u lënduan, ndërkohë që anijet dhe ekuipazhet e tyre vazhdojnë të mbahen nga rusët. Ukraina ka kërkuar kthimin e tyre të menjëhershëm. Presidenti i Ukrainës reagoi duke degretuar vendosjen e ligjit të luftës. Si president dhe si komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura të Ukrainës, unë përmbusha detyrën kushtetuese dhe pak orë më parë, me dekret, propozova që në të gjithë Ukrainën të vendoset ligji i luftës duke filluar nga 28 nëntori në 9 të mëngjesit. Parlamenti e miratoi kërkesën e presidentit. Është hera e parë që Kievi ka marrë masa të tilla, që kur shpërtheu konflikti me Rusin lidhur me Krimen dhe pjesën lindore të Ukrainës. NATO dhe aleatët perëndimor kanë shprehur përkrahje për Ukrainën dhe kanë dënuar veprimet e Moskës. So we call on Russia. I bëjmë thirrje Rusisë të lirojë menjëherë marinarët ukrainas dhe anijet që ka marrë, po ashtu bëjmë thirrje për qetësi dhe maturi. Në New York, ambasadori amerikan në Kombet e Bashkuara Nikki Haley i bëri thirrje Rusisë gjatë një takimi të jashtëzakonshëm të Këshillit të Sigurimit të ndalë veprimet e balishme. The United States will maintain its Crimea-related sanctions against Russia. Shtetet e Bashkuara do të mbajnë në fuqi sanksionet e tyre ndaj Rusisë lidhur me Krimen. Një shkallëzim i mëtejshëm rus i kësaj natyre vetëm do t'i keqësoj gjërat. Rusia tha se anijet ukrainase kishin provokuar me qëllim dhe kritikoi presidentin Poroshenko që kishte kërkuar vendosjen e ligjit të luftës, duke thënë se ai po përpiqet të fitojë popularitet, pasi nuk gëzon mbështetje, ndërsa afrojnë zgjedhjet e marsit në Ukrainë.